Shtatori pritet ta gjejë Tiranën me një tjetër shkollë të re. Bashkia po përfundon punimet edhe tek Hoxhetesin, ku Erion Velia ishte për inspektim. Ky do të jetë një shtator si asnjë shtator tjetër në Tiranë. Pas shkollës në kombinat që inspektuam dje, kjo është një shkollë e dytë e cila ka ecur me ritme të jashtëzakonshme. Parat e 20 shkollave tashmë janë duke përfunduar. Shkolla nëntëvjeçare do të ketë një kapacitet për 1000 nxënës, laborator, palestër dhe terrene sportive të jashtme, ndërkohë që cilësia e mësimdhënies sipas kryebashkiakut do t'i përgjigjet asaj infrastrukturë. Nga kjo shkollë Erion Velia i foli edhe për opozitën. Gjithë ata që sot kërkojnë qeveri teknike apo pushtetin tavolinë, duhet kujtojnë që deri dje kishin Tiranën, mund të kishin bërë gjithë to shkolla, gjithë to punë. Dhe ajo shumë e rëndësishme mos humbasim më kohë, mos merremi më me llogje dhe me fjalë, po të fokusohemi te puna, te puna, te puna. Kush sot angazhohet në jetë publike e ka pas dhe shansin të tregojë çfarë punë di të bëjë. Ndaj unë besoj që njerëzit gjithmonë më shumë edhe në datën 18 qershor, po dhe në bisedat e përditshme, po vlerësojnë më shumë punën, një qeveri dhe një bashki që është e fokusuar ke puna, sesa llogjet, çadrat edhe fjalët që s'kan fund edhe s'kan as breqe. Filmimet e punimeve ju shpërndan medias nga zyra e shtypit e bashkisë, ndërkohë që paralelisht po vijon edhe rekonstruksioni shkollës së kuqe.